Bashkiaku lojnë dhe zyra vendore arsimit para universitar në këtë bashki vijojnë punën për regullimin e shkollave, para nisjes së vitit të ri shkollor. Nxënësit të cilit këtë vit janë regjistruar në klasat e dhjetë në qytetin e Ersekës do të kenë mundësi që mësimin ta zhvillojnë në ambientet e rikonstruktuar të shkollës Petronini Luarasi. Drejtori ZVAP Kolonj Virion Çaushi bën me dije se po punohet në të gjitha shkollat për fillimin e vitit shkollor. Ja Kolonj ka filluar të ndërmarrë masat për mirëmbajtjen e shkollave, ku mund të evidentojmë përfundimin e rekonstruksionit të gjimnazit Petronini Luarasi. Shkolla Papagaj Alexandër Kovandi, e cila është në ambiente të mira dhe mund të themi shumë të kënaqshme, dhe gjimnazi Bashkollë Mesme Bashkollë Nivedo Leskovik, që janë shkolla të cilat janë rekonstruuar së fundmi, që me bazë materiale janë pejsur me pjesën e lëndës ngrohse që është në sistem kaldaje gaz. Në rastin e gjimnazit Petronini Luarasi jemi duke zhvilluar apo janë fazat e zhvillimit të provës për sa i përket sistemit ngrohës. Tek shkolla Jani Vetë Leskovik grohja është e siguruar, kanë lëndë ndjekse. Shkollat janë të mirëmbajtura nga ana fizike sepse tash janë të rikonstruuara, janë të reja, janë të izoluara dhe nuk ka asnjë si problem për sa i përket sigurisë, së mungesës së sigurisë së kushteve në këtë shkolla. Për sa i përket sigurimit të ngrohjes nëpër shkolla, a i thekson se nga ana e bashkisë, deri në periudhën e ndezjes së zjarreve, kryesisht në shkollat rurale, lënda drusore do të jetë siguruar. Po ashtu edhe regjistrimi nxënësve në klasat e 10, për këtë vit ka vijuar normalisht,